Dikush luan domino, dikush luan shah, një tjetër lexon dhe dikush vizaton. Kjo është mënyra që dhjetra pleqtë të Elbasanit kanë zgjedhur për të mposhtur vetmin. Unë vi këtu prej 15-17 vjetësh. Që kur mbeta vetëm, këtu gjeta një familje. Kam një njëri po. E i lumbër po më ka e tjeta keqë. Ku erdha këtu, gjeta një mështetet. Dhe më thënë, një jemi ma të lumbër. Sepse ne ikëm shpi i mërzitemi, se s'kemi që bëjmë vetë, në betëmi. Në qef gurët se ti shef Safeti, e? Pa. Los me hile më duke. Pa tjetër. Po zbërë me hile nuk dë bëhet gja. Ashtu, po ziheni gjatë lumbës? Ja. Yeah, më thuaj, a rëgëtoheni, a ju ndimon kjo mënyrë organizimi për ta kaluar kohë? Shumë mirë, shumë, jashtë masë. Të moshuarit e ditëve të sotme janë duke u përballur me plagën më të madhe të moshës së tyre, me vetmin. Ndryshimet e mëdha shoqërore, jeta dinamike dhe ndonjëherë prishja e familjes tradicionale, ka bërë që shumë të moshuar të gjenden të braktisur. I ndishti prej vitesh? Po. Nga dita që kanë ardhur dhe tani, a shifni ndryshim në gjendjen e tyre shpirtërore? Në fakt, si staf i parë që kam këtu, është kam parë ndryshimin jo vetëm në ndjesinë e tyre, në shëndetin e tyre, në komunikim, në misi, pra komplet shërbimet e qendrës kanë ndikuar pozitivisht në jetën e tyre. Përveç qendrave ditore në Elbasan, së fundmi është hapur edhe azili për moshën e tretë, kapaciteti të cilit synon të zgjerohet për shkak të kërkesave të shumta nga të moshuar që kanë nevojë, jo aq shumë për një stre, se sa për shoqëri.